largohu. U largu? Si u largu shkon ata? Ama ja gjë gjë gjë. Tutë çitë. Tutë të pra. Çfarë do të rrush? A do të zafa? Jo, jo. Çfarë? Ja, ja. Voj me sa ti se, i thaj. O, që, një. E, ma gjoj, ma gjoj. Kujt është këtë rrugë, tash. Hajde! Ma qeta! Josef, Gjona Drisa. Ku vi zi? Që fëtërullë që atë në pati për? Kujt është fëtërullë në këtë më më? Ko? Ta ma një. Miro, miro, ej... Hey, Ajde tash edhe do freskuse në Coca-Cola nga i fonta me. Mire, si e mërë në kushë përgjëtësi me dane e copë që atë helë, mirë, si jo, që të zgudzojmë me frumë se... Se të zgudzojmë? Ha? Jo mërë pa hongërë. Greze të burë. Pa bëbë. Ja, së dimë. Gjerën e salotën e sen, pa hongërë. Miro, miro, këtu tash veç në Coca-Cola nga i. Vin tash në Coca-Cola. Pa hama në gjatë në sena. Po gjatë. Po porosit me salat, me djatë. Vez pizit e kështë edhe ma kështë vanu. Miro, miro, këmë, vini birra mo. E, tash të bol me birra, edhe do pije freskuse tash. Pulla, fonta, Benja pesa mësë. Se se nuk e ngajtë, me do ngajtë, shumë e do. Hajë s'ka dhe, a prej ma në vitis me. Se se. Pas bari batës lënë, kam njësit dhe tera.
Thank you.